Zoti Balla, kanë kaluar një muaj nga incidenti i deputetit socialist Bujar Çela me përdorimin e fotografisë diktatorit Enver Hoxha. Përse nuk është marrë asnjë mas ndaj tij dhe apo e kaloni në heshtje këtë incident? Grupi parlamentar i Partisë Socialiste dhe unë si kryetari i grupit kam marrë komunikim me deputetin Çela. Është aplikuar një mas e parashikuar në rregulloren e grupit parlamentar të Partisë Socialiste dhe në këtë kënd vështrim dua thjesht vetëm t'i kthej përgjigje gjithë atyre që në turavrapin e menjëhershëm për të përdorur rastin fjalë për të hedhur balt mbi Partinë Socialiste, t'ju kujtoj që në vitin 1991, në 25 nëntor 1991, Komiteti Përgjithshëm Drejtues i Partisë Socialiste ka miratuar një dokument, një rezolut shumë të rëndësishme që nuk e ka bërë asnjë parti politike në fakt në këtë vend, për dënimin e krimeve të kryera gjatë regjimit komunist. Dënimin e diktatorit dhe të byros politike të diktaturës. Kështu që Partia Socialiste e Shqipërisë është distancuar prej ditës parë për qasjen e saj ndaj diktatorit dhe diktaturës, kështu që mendoj që pas 30 vitesh, ata që e përdorin diktatorin apo diktaturën për nevoja të politikës ditës, është thjesht dhe vetëm nostalgjia e tyre. Pra, kështu që në këtë kënd vështrim, Partia Socialiste nuk ka si koment për këtë çështje, ka ndërkohë me deputetin fjalë, kemi zbatuar rregulloren e grupit parlamentar.